Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek mundësit dhe shanset e Shqipërisë për të qenë pjesë e konferencës së parë ndërqeveritare sa i përket dhe procesit të integrimit. Me mua në studio zonja Ilda Zhulali, më mbrëma, mirë se keni ardhur. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Ju jeni këshilltare për integrimin në presidencë dhe pa diskutim që çdo hap i ndërmarrë qoftë edhe nga vendet anëtare të Unionit, çdo vend skeptik, çdo fjalë e tyre ka një rëndësi të madhe për shqiptarët, ku 90% e tyre meritojnë dhe duan integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Holanda ditën e djeshme ka dhënë, qeveria holandeze ka dhënë veton për jo për Shqipërinë, për çon pjesë e konferencës së parë ndërqeveritare. Si interpretohet kjo? Në fakt është për të ardhur keq që siç e tha ti, një nga vendet më pro-europiane në Europë dhe absolutisht vendi më pro-europian në rajonin e Ballkanit Perëndimor, gjendet përpara një sfide dhe një momenti tepër kritik të rrugtimit evropian. Pas një vendimi shumë pozitiv që u marr nga Këshilli Evropian me datë 25 mars të këtij viti, ku në parim u vendos që vendet anëtare do të jepnin dritën jeshile Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut për nisjen e negociatave të antarësimit. Ne prisnim që brenda presidencës gjermane, që është një tjetër shans i madh për të dyja vendet tona, të mund të vendosej edhe data për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Që nga 25 marsi deri më sot dhe në ditët në vijim kur do të merret dhe vendimi i Këshillit Evropian, i Këshillit çështjeve të përgjithshme që është me datë 19 nëntor, ka patur mjaft kohë në dispozicion për gjithë autoritetet shqiptare për të reflektuar dhe për të plotësuar detyrat. Veçanërisht për të plotësuar ato shqetësime që ngrenë vende jo skeptike ndaj Shqipërisë, por vende dashamirëse dhe që ndjekin me përparësi procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Ndër këto vende, shumë dashamirëse dhe madje shumë e ndershme në raport me Shqipërinë është edhe Holanda. Si që përmëndët dhe ju, ka patur një komunikim zyrtar të ministrit të jashtëm blok me parlamentin e ti, ku do të diskutohet në detaje rasti i Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Ministri blok përpos progres raportit që u paraqit përpara disa javësh nga Komisioni Europian, i ka mbi vendosur dhe një vlerësim të qeverisë holandese. Dhe bën një përshkrim të gjetjeve të qeverisë holandese, të cilat, sipas ministrit blok dhe qeverisë holandese, nuk përputhen plotësisht me gjetjet e Komisionit Evropian. Dhe lajmi i keq për Shqipërinë është që propozimi i qeverisë holandese për parlamentin holandez është që Shqipëria do duhet të presë për çeljen e negociatave zyrtarisht, pra, për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare, për shkak se propozimi i komisionit është gjetur prematur, i parakoshëm. I parakoshëm. Po. Këtu askush nuk është i befasuar, mendoj unë. Fatkeqësisht, sepse ky ishte një lajm jo i mirë për Shqipërinë, por nuk ishte surprizë për asnjë. Por gjithashtu, një nga arsyet është sepse Holanda tashmë ka konkluduar që Shqipëria ka arritur pa mjaftueshmëri të themi të reformave kyçe, ku pjesët cilave është së fundmi dhe debati politik që shoqëron konsensusin për reformën zgjedhore. Një debati cili fillimisht u përshëndet, pra një inisiativ u përshëndet duke ullur palët në trujez, në pas duke ka përcyrë gjdo limit dhe duke mbritur në këtë pikë. Holanda insistoj që një nga arsyet është edhe pikërisht reforma zgjedhore. Po, si që thashtë dhe më herët, kjo është një lajmë keq, por nuk ishte surpriz për asë kënd të paktën në Shqipëri. Por edhe në Europë nuk është se janë befasuar shumë, edhe shumë besoj deputet holandes, kur kanë mësuar këtë qëndrim të ministrit të jashtëm holandes. Kjo për faktin, sepse që nga vjeshta e vitit kaluar, kur Bundestagu vendosi 9 kushte për Shqipërinë, Shqipëria kishte shumë qartë se çfarë detyrash duhet të plotësonte. Dhe nuk ishim kushte ekstra, nuk ishim detyra të cilat ishin vështirësisht të matshme,
ose gjëra të cilat ndoshta do të ishin shumë vështira për të zbatuar në një kontekst shqiptar, le të themi, por janë kushte që kanë të bëjnë me çështje thelbësore të funksionimit të shtetit. Dhe cilat janë këto? Këto kanë të bëjnë me zgjedhjet. Po. Dhe kushti i zgjedhjeve nuk është një kusht që ka vendosur Holanda, është një kusht që ka vendosur Bundestagu Gjerman. Kjo erdhi si pasoj e zhvillimit të votimeve një partijake me datë 30 qershor vitin e kaluar, të cilat morën dhe një vlerësim nga Komisioni Venecias dhe për të cilat pritet një vendim i Gjykatës Kushtetuese të Republikës Shqipërisë për të vendosur e cila është ende? Nëse ato ishin të lishme apo jo. Pavarësisht se ato u kritikuan jashtëzakonisht fort nga vetë ose BEUDIR që monitoroi zgjedhjet në Shqipëri. Ky ishte kushti i parë. Por të lidhur me këtë, duke ditur që Shqipëria në vitin 2021 ka zgjedhje përsëri, siç do të ketë, me datë 25 prill, Bundestagu i kërkoi Shqipërisë që çërtonte jo vetëm lishmërinë e zgjedhjeve të vitit 2019, të zgjedhjeve lokale, por të siguronte që ky skenar nuk do të përsërite në vitin 2021. E qartë, po. Pra që Shqipëria të zhvillonte zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe sipas standardeve, të paktën standardeve minimale. Nuk po kërkohet nga Shqipëria që zhvilloj standarde të jashtëzakonshme zgjedhjesh, por standarde minimale zgjedhjesh. Dhe këtu jemi pra te kushti i parë i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Çfarë ndodhi me zgjedhjet? Po. Me procesin zgjedhor, sepse ky është dhe debati i ditës dhe kam bizatruar debatin politik për një vit tashmë. Nuk është vetëm çështje disa muajsh. Për shkak të këtij kushti të panegocueshëm vendosur nga Bundestagu, i cili më pas u pranua dhe nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian si një kusht që është thelbësor për çdo vend që aspirohet të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, arritëm me përpjekjen edhe të ambasadorëve të huaj në Shqipëri që të kemi një marrëveshje me datën 14 janar. Ju e mbani mend se si qeveria, opozita, jashtë parlamentare, madje edhe përfaqësues të ashtu quajturës opozitë parlamentare, ulën së bashku dhe bën një marrëveshje dhe u dakordsuan që për reformën zgjedhore që përfshin të gjithë procesin zgjedhor. Për zgjedhjet e ardhshme në Shqipëri do të ulen së bashku dhe vetëm përmes konsensusit do arrihet të miratohet një kod i ri zgjedhor, pa u ndryshuar në asnjë element të tij. Kjo ishte marrëveshja e 14 janarit. Më pas ju e dini që Shqipëria si gjithë vendet e tjera të Evropës u përfshin nga pandemia. Apo jo? Po, dhe kjo është ju... Dhe ky që do me thënë, përveç fatkesis që kjo pandemi ka shkaktuar për njerëzimin, për Shqipërinë shërbeu si një shans, sepse u dha mundësin të gjitha palve që të ulen, të ftojnë gjakrat dhe të bashkëpunojnë, ashtu si kurse ndodhi. Presidenti i Republikës ka zhvilluar disa mbledhje të këshillit të sigurisë kombëtare, ku ka patur një bashkëbisedim të hapur, një bashkëpunim shumë të mirë, mes të gjitha palve, përfshirë opozitën, e cila afroi edhe sugjerimet e saj konstruktive se si duhet menaxhoj ajo situatë. Dhe për te i kësaj, presidenti, duke shfrytzuar këtë frym kaq pozitive bashkëpunimi, ofroi edhe një platformë tjetër bashkëpunimi, që këtë formë të konsensusit, të dialogut normal, të një sjellje europiane, do ta quaja unë, ta përkthenim edhe në fusha të tjera të cilat janë të domosdoshme për të bërë përparim që lidhen me procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Dhe krejt papritur, e gjithë kjo frym pozitive, kur ne po i afroheshim edhe një dakordësie brenda këshillit politik për marrëveshjen për zgjedhjet e ardhshme, për të ndryshuar pra kodin zgjedhor, krejt papritur pati një tronditje të jetës sociale dhe politike në Shqipëri me shembjen e teatrit kombëtar. Kjo ishte jo vetëm e panevojshme, por një mendje e ftohtë do ta quante edhe të qëllimshme. Pse jo? Sepse nuk ishte asnjë urgjencë pse do e prishur ndërtesa e teatrit kombëtar, por i vetmi synim i këtij akti ishte trazimi i jetës politike dhe sociale në vend. Dhe thelbi ishte largimi përsëri i palve në fronte të palëvizshme. Mirë, por kjo ka krijuar edhe gjithsesi një marrëveshje tjetër.
që ishte marrëveshja e datës 5 qershor. Ku palët më në fund përsëri arritën një dakordsi. Kjo ishte një tjetër arritje që u përshëndet, dhe u arritje vetëm e ndërmjetësimin në aktorëve shumë të rëndësishëm të skenës ndërkombëtare dhe partnerë strategjik të Shqipërisë, por edhe u përshëndet në nivelet më të larta. U përshëndet nga sekretari amerikan i shtetit Pompeo, nga komisioner Varhelyi, nga eurodeputet e kështu me radhë, pra pati një mbështetje të gjerë dhe më në fund gjithë këta partnerë serioz të Shqipërisë menduan se tashmë kishin të bënin me një partner serioz që ofronte disi besim. Po. Por pa rezatuar plotësisht atë energjinë vetë pozitive ky besim që u dha Shqipërisë dhe kjo përshëndetje që u bë kësaj marrëveshje, përsëri marrëveshja u shkel më një herë. Me depozitimin e ndryshimeve të kushtetutës gjatë kohës e pandemisë, që është një shkelje kushtetuse, e cila u bë fakti kryer me datë 30 korik. Janë bërë shumë shkelje antikushtetuese dhe si kundër ju e theksuat pak më lartë, pra e gjithë kjo pasqyre e disa nga ngjarjeve kryesore dhe që janë kyçe për integrimin e vendit në bashkimin e Europian, ka krijuar trazira të ndryshme. Megjithatë jemi përpara një fakti të kryer tashmë, ku majoranca i ka miratuar kodin e ri zgjedhor dhe madje edhe pse ka një kërkesë nga ana e institucionit presidentit për të marrë opinion nga Komisioni i Venecias, e kanë quajtur si një moment të dytë Komisionin e Venecias. Në këtë situatë, vetë politika, vetë majoranca po shtyn të drejtën e shqiptarëve për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Po do të ishte shumë e vështirë që gjeje një alibi sepse po ndodhin gjitha këta. Është shumë e vështirë të kuptosh sepse për shembull pasi vendi nuk ka gjykatë kushtetuese, sepse në kushte normale, në momentin që ka një kontestim kaq të fortë, e çon në gjykatë kushtetuese. Ndaj çështjeve të tilla që kanë një interes shumë të madh për publikun, por dhe që prekin drejt për drejt interesin publik, normalisht qytetarët forcat politike do t'i drejtoheshin një institucioni qendror që është gjykata kushtetuese. Vendi ka tashmë pothuajse 3 vjet pa gjykatë kushtetuese. Por ka edhe 3 vjet me premtimin që gjykata kushtetuese do të bëhet funksionale, një herë fillon në vjesht, pastaj kalon në pranverë, pastaj në verë, kështu përsëritet ky cikël premtimesh. Ne jemi përsëri në ciklin që gjykata kushtetuese do të ngrihet deri në dhjetor. Dhe ne e dim shumë mirë që kjo gjë nuk është e vërtetë, sepse nuk mund të ndodhë që gjykata kushtetuese të bëhet plotësisht funksionale deri në dhjetor. Kështu që nuk mund të gënjej asnjë veten. Por nga ana tjetër, çfarë mund të bëjnë qytetarët shqiptarë, institucionet e tjera shqiptare, është i drejtohen institucioneve të tjera partnerë ndërkombëtare. Presidenti i Republikës, ju e dini që ju drejtua Komisionit të Venecias, edhe pse ashtu si kurse ka përmendur dhe vetë më herët, kishte një farë dyshimi të lishëm që majoranca do të apriste të mendim të Komisionit Venecias. Pse kishte presidenti të dyshim? Vetëm për faktin se neve kemi shkuar dy herë në Komisionin e Venecias, Komisioni Venecias 3 herë madje, bashkë me Ligjin për Median. Komisioni Venecias është shprehur shumë qartë dhe nuk është bërë asnjë përpjekje nga majoranca, nga qeveria, për të zbatuar rekomandimet e Komisionit Venecias. Për shembull, për gjykatën kushtetuese, Komisioni Venecias foli shumë qartë, i vuri pikat mbi i, gjeti cilët ishin institucionet që ishin përgjegjëse për atë që ndodhi me gjykatën kushtetuese, i dha plotësisht presidentit të drejtë për emërimin e tij në gjykatën kushtetuese dhe tha se si duhet të procedohet më tej. Presidenti më njëherë i bëri ftesë kryetarit të kuvendit dhe aktorëve të tjerë që të ulen, të bisedojnë dhe të shtrën rrugën për të vijuar sa më shpejt me emërimet në gjykatën kushtetuese. Po. Ra në dakordsi me kryetarin e kuvendit që në fund të qershorit. Çfarë ka ndodhur? Deri më sot jemi në fund të tetorit. Asgjë. Absolutisht asgjë. Nuk ka asnjë lloj reciprociteti nga majoranca për ta shtyrë përpara këtë proces. Çfarë ndodhi me rekomandimet e Komisionit Venecias për ligjin për mediat? Asgjë. Kryeministri ka deklaruar se do ta bëj, edhe pse gjatë vizitës së Varhelyit në Shqipëri
teksa dorëzonte raportin e Komisionit Evropian me shumë diplomacie, ai ka kërkuar pra që të ketë një rishikim se përket gjërave kyçe, sërish majoranca qëndron kokë fort për të vijuar punën e saj. Pra kemi vetëm një formë deklarative me të cilën janë ngopur të gjithë. Të gjithë presin rezultate konkrete, nuk presin më premtime. Dhe këtë po bën Holanda, po na monitoron, këtë po bën Gjermania, po na monitoron, këtë po bën Franca, këtë po bën Spanja, këtë po bën Danimarka, të gjitha vendet anëtare të BE-s. Po ndjekin me shqetësim të gjitha zhvillimet në Shqipëri dhe po shohin sa progres ka në secilën pikë. Por ne sot jemi përsëri shumë larg pikës ku duhet të ishim. Dhe kjo nuk ka asnjë arsye tjetër përveç se mungesës së vullnetit. Dhe është edhe pak paradoksale me thënë vërtetën të shikosh se si një vënd që sot kryeson ose bëhen, është kryetari radhës i ose bëhes, pavarësisht ndërmjetësimit të huaj për të arritur paqe në vend, për sëri jo vetëm që nuk e respekton ndërmjetësimi dhe punën, investimin që bëjnë këta partner strategjik të Shqipërisë, që ja dedikojnë Shqipërisë në këtë momente që janë shumë kyçe për gjithë globin, jo vetëm për Shqipërinë, ne nuk kemi kërthiza e botës, ne nuk kemi kërthiza e Europës, dhe duhet jemi mirënjohës për gjithë të vëmendje dhe investim që po na ofrohet. Dhe për sëri, kryetari i radhës, i ose bëhes, jo vetëm refuzon ekspertizën e Odirit, por tashmë refuzon edhe ekspertizën e Venecias. Dhe nuk ka asnjë institucion ndërkombëtar që t'i imponoj qeverisë shqiptare dhe Shqipërisë qëndrimin e tyre. Ata mund t'japin këshilla, ata japin vendime si ky që pritet t'japi së shpejti Bashkimi Evropian, nëse Shqipëria është gati për të marrë një karot, le të themi shpërblimi për progresin e bërë apo jo, apo për të marrë kërbaçin për progresin e pa arritur, por çdo gjë varet nga vullneti i palëve në Shqipëri. Dhe ky vullnet qartësisht mungon. Dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Më duhet t'ju kujtoj që ky është një moment kritik për Shqipërinë, sepse ne në këtë proces jemi bashkuar në mënyrë jemi në sekonda limit gati të jo, doja të atë që në këto momente ne jemi të bashkuar ende me Maqedoninë për të ecur përpara në këtë proces. Nëse Shqipëria shkëputet nga Maqedonia për çelin e negociatave, Shqipëria do t'i duhet edhe shumë kohë për të kapur këtë moment që kemi tani, sepse Bashkimi Evropian ka nxjerrë edhe një metodologji të re në fillim të këtij viti që e dini, e cila nuk parashikon vetëm qëndrimin vendnumëror të një vendi, por parashikon edhe prapësimin e procesit integrimit. Unë uroj shumë që kjo gjë të mos ndodhë në Shqipëri dhe uroj shumë që përsëri majorancat marri hapa urgjente për ta rishbërë edhe një herë të gjithë këtë rrëmujt madhe që pa bën me shtetin e së drejtës në Shqipëri, që është në kuris të qytetarëve shqiptarë, dhe është e pa merituar. Ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Falenderit ju.